Përshëndetje miq të dashur. Po takohemi sërish bashk. Çka ka? Telefoni. Ma e pak lutem, më prisni çuna sa të shoh se kush është. Në këtë orar pune, megjithatë ndonjëherë bëjmë dhe përjashtime. Më ka ardhur një vojë. Kam shumë nevojë për ndihmën tënde sot. Më duhet një datë për vajzën. Të lutem më ndihmo. Ah. Kam një ide se kush mund ta bëj kaq mirë rolin e një dadoje për sot. Ajo është një personazh shumë i ëmbël, e cila ndan jetën e saj mes Prishtinës dhe Tiranës. Nuk është vetëm një aktore shumë e dashur për ne, tani është dhe një mami shumë e përkushtuar për vajzën e saj të vogël. E kush më mirë se Jonida Vokshi mund të bëjë rolin e një dadoje për sot. Dhe me që unë Jonidën e kam shumë shoqe, do ta marr në telefon për ta pyetur se ku është dhe çfarë po bën. Jonida, që kemi, Lola jam? Si e, si ke qënë? Mirë, mirë, ja dhe unë me punë. Po e mi që thotë? Po rritet? Super! Jonida, që mos të të marrë dhe ty shumë ko, më duhet të ndihma jote për sot që ti të bësh rolin e një dadoje për një vajzë që të ka shumë për zemër. Më ndihmon dot? Sa e mirë që je. Mirë, po nise, më pritë. Ciao! Lola. Jonida, si e shpirt? Si e shpirt? Mirë, ç'kemi? Sa mirë që takova. E pra, erdha në Tiranë sepse ti s'ka vjen në Prishtinë. Kam ardhur po shkurt, se po rri më shumë këtej, po edhe kur kam ardhur nuk është se të kam takuar, më së shumti këtu takohemi. Po, këtu takohemi në Tiranën e bukur, po keni dhe kohën shumë të bukur. E vërtet, akoma. Çfarë ke bërë ndonjë gjë? Si ecin punët? Mirë, mirë. Fal Zotit, mirë, duke u marr më së shumti me Emin. E pra, si është Emi? Këtë natë ty e fjalë. Në Zotin madh po rritet ditë ditës. Nuk ka më mirë. Po ma merr zemrën ditë ditës me gjërat e reja që bën për ditë më kënaqës. Se tani është në atë moshën që ka filluar flet, nuk ecën po vrapon, e vetëm gjërat e reja shet ditë për ditë nga drita vogël. Po ti si mami e re që je, po tani je edhe më përvojë, jo, se Emi vajt një vit e ca është bërë. Një vit e 3 muajshe, po. Unë ty sot të falenderoj pa mas që gjithë e kohë edhe të vijet të më ndimoje edhe për një vajz tjetër, me gjitha ajo është pak më madhe, ndoshta do të vëj pak në sfit, jam por unë nuk dyshoj në aftësit e tua, por para si të shkojmë të ajo vajza që po të pret dhe të ka shumë qef, do të bëj ca pyetje shumë të ëmbla dhe pikante. Je gati? Ashtu, edhe pikante. Edhe pikante. Shkojmë. Mirë se erdhe Jonida. Mirë se gjeta Lola. Po fillojmë me ato pyetjet. Je gati? Gati. Kujt i ngjason më shumë në karakter Emi? Ka filluar lufta mes meje dhe Besnikut, duke thënë ato gjërat e vogla që ua, këtë e bëri si mua kur bën diçka të mirë për shkakun, ose kur bën diçka në një sher të vogël që unë ja kopje baba vet. Domethënë jemi në këtë fazë, akoma nuk e dim saktë se kujt i ngjan mes si karakter, por sigurisht që ka marrë nga të dy. Pas lindjes së Emit, zbulove diçka nga vetja që nuk e dije? Pas lindjes së Emit, zbulova se çfarë do të thot që mos jesh ti në radhë të parë dhe mund të japësh jetën për dikë tjetër. Fjala e parë që Emi ka thënë. Ba. Ba, ba, dhe nuk pushon të ba. Ba ka qënë fjala e parë që ka thënë, edhe pse nuk jam e sigurt, a e din të sakt kuptimin, vetëm se atë të thamë, base nga që bëja është një bashkëtingëllore më e thjesht për të shqiptuar. Për Besnikun, the që herën e parë që e takove, o Samir? Jo, kam thënë herën e parë që e takove, o Samir kam thënë pak më vonë. Pasi në fakt ne unjohëm si kolegë, si shokë, pas taj filluam një marrë dhe një. Kush mban titullin shef kuzhine në shtëpi? Besniku pak e sakt, për 2-3 gjëra që i gatuan shumë mirë, unë për gatimet e Emit. Dy ngjyra që nuk i vesh pothuaj se fare. Unë i dua shumë ngjyrat, dhe kam shumë vështirë të përzgjedh dy që nuk i vesh fare, por mund të them dy që nuk i përdor shumë shpesh. Është kafja e errët dhe një lloj jeshile si bari diçka e tillë. Më përshkruaj me një fjalë. Besnik Krapi. Mburi Jonida Vokshit. Elvana Gjata. Si që thot Besniku, u gjysma e Jonidës. Ermal Mamaqi. Ermali një kolegë dhe shok shumë e mirë. Dhe e fundit, Anita Haradinaj.
Një zemër e bardhë që do shumë dhe një shëmbull. Thash pak më shumë se një fjalë, po. E pranojmë. Preferon komedi apo dramë? Se di. Kjo është një pyetje shumë e vështirë. O zot i madh, edhe komedi dhe dramë, kur flitet për profesionin tim, në këtë pjesë nuk mund të zgjedh. Po, ndonjë projekt muzikor ke menduar ta realizosh? E kam mbyllë me projekt muzikor, e bëra një njëherë dhe e pash që nuk dija të këndoja, kështu që e lash me aq. Kështu që isha e vogël dhe e kuptova në kohë. E mirë, më thuaj si e kujton pjesëmarrjen tënde si këngëtare në Top Fest? Një eksperiencë që le të themi për moshën që kisha ishte shumë okay, sepse doja ta provoja dhe aq, por ngeli një eksperiencë që e mbaj mend si një eksperiencë të bukur, pse jo? Cili është thashë themi më i çuditshëm që ke dëgjuar për veten? Më së fundi me sa herë që e kemi diskutuar këtë temë në shoqëri apo më është bërë kjo pyetje, më kujtohet një koment që ka marr pasi Linda Emin dhe thonte: mos e besoni jo njerëz, sepse Jonida nuk e ka lindur vetë Emin, po ka marrë një nën surrogato. Teatr apo film? Kjo është si ajo pyetja drama apo komedi. Më pëlqen teatri, e dashuroj teatrin për emocionin që cilë publiku live në skenë, dhe e dua filmin për komplet procesin e gjyrimeve dhe për premierën që është e jashtëzakonshme dhe mbi të gjitha për afatgjatësinë dhe kujtimin që lënë të ardhme që ti mund t'ja tregosh brezave. Nëse në skenarin e një filmi do kishe një skenin time, do e realizoje? Ashtu si kurse ne në jetën e përditshme të gjithë çiftet e kanë pjesë jetës skenën intime, edhe në një film, filmi në funditës është jeta reale. Kështu që ajo pjesë intime apo një skenë e tillë është gjithashtu e integruar brenda historisë filmit, dhe nëse është e tillë e integruar bukur dhe që vjen natyrshëm, pse jo? Tirana apo Prishtina? Tirana dhe Prishtina. Nuk i ndaj dot. Kur do bëhet Emi me një motër ose valla? Për besnikun që nesër, për mua pasi të mbushë 3 vjeç. Çfarë do ndryshonte Jonida tek Jonida? Nuk më pëlqen të flas në veten e tretë. Unë tek vetja ime momentalisht mendoj se si asnjëherë tjetër jam shumë e realizuar dhe nuk dua të ndryshoj asgjë për momentin. A ke ndonjë talent të fshehur? Kam talent hapjen spektakolare të shishave të verës. Se bisha ka. Jo, në fakt, ditës gjithë problemet matematikore në një mënyrë të çuditshme. Gjatë pandemisë jam marrë vetëm me këtë gjë dhe besniku habitej se si unë dija t'i krya veprimet shumë mirë ato që bëjmë brenda klapës, që ka kaluar shumë kohë. Shumë besoj që do jemi një ndihmës shumë mirë për Emin kur shkon në shkollë në këtë aspekt. Mendoj. Si do e përshkruaje veten me 3 fjalë? Veten time me 3 fjalë? Nuk e përshkruaj dot veten time me ca fjalë, e kam shumë të vështirë ta përshkruaj edhe me një fjalë, jo me ca fjalë. Por momentalisht do thoja vetëm një gjë. Një mama e çmendur pas gocës vet. Emi thërret më shumë ma apo ba? Emi thërret më shumë ba, por tashmë ka filluar dhe thot non-stop në përshpi, edhe mam, dhe thot edhe gjysh për gjyshin. Këto janë 3 fjalët që nuk i ndan absolutisht asnjë moment në përshpi nga goja, por le të jemi sinqert, ba thret më shumë se ma dhe gjysh. Dhe e fundit, kush është më romantik, ti apo Besniku? Jemi romantik në mënyra të ndryshme. Besniku është romantik jo i shprehur dhe i deklaruar, por është një romantik i surprizave, të vogla, të thjeshta, por që godasin shumë, sepse flasin për gjëra që janë shumë domethënse në marrëdhënien tonë. Kurse unë jam ashtu pastaj një romantike e trëndafilave e këtyre momenteve. Kështu që të dy në karakterin e gjithë secilit jemi romantik. Jonida, faleminderit nga zemra. Faleminderit shumë juve. Mua më pëlqen shumë slengu. Dhe më kanë ndihmuar fakti që unë edhe para se të njihesha dhe filloja marrëdhënie me Besnikun, unë kam punuar me Osamir në Prishtinë. Unë e mbaj mend këtu e rreth 10 vite që përpara shkoj në Prishtinë non-stop që prej xhirimeve që në 2011-2012 unë kam qenë pandashme me Prishtinë. Tiranë Prishtinë, jeta ime ka qenë e ndarë mes Tiranës dhe Prishtinës non-stop.
pasaj dhe besniku dhe gjithçka mori një tjetër kuptim, por që dua të them që u ambientova sigurisht me gjuhën andej, madje sikur sa tash e thyej ndonjëherë kur shkoj andej, e kap veten në mënyrë natyrshme që e thyej. Po pra se të vjen se kultivon edhe juaj mua më kanë ndihmuar të perfeksionoj anglishtën. Kur unë thosha love, për shumë më thonte besniku, oj gru, thuj love, që s'ke love, ju shkronjë love. Nuk është laptop, është laptop. Fix, ju shkronjë në love, nuk e keni fare më duket në fjallor, nuk e përdor një asmi. Pa tjetër që e keni, tem në kuptimin që nuk e përdor një fare. Nuk e përdorim në zdomos kur vjen puna tek anglishtja. E di, e kam dëgjuar këtë edhe po. Tani ne jemi këtej, po? Ti e ke menduar që duke u lidhur me një shqiptar nga Kosova, mund të filloje edhe të bëje jetën, domethënë të jetoje në Prishtinë. Ose do ta pranoje këtë gjë kur fillon të fash me besnikun. Domethënë thjesht nuk kam menduar asnjë gjë. Nuk do ta mendoja dhe nuk e kisha parashikuar domethënë këtë dia që do ishim në këtë pikë tashmë të pandash me njëri tjetrin, burë grua mi se thua. Edhe me një mrekulli si jemi. Dhe mbase kjo ishte e bukur. Unë ndërkohë punoja në Prishtinë me serialin Osamir dhe doja s'doja isha e kisha jetën të ndarë mes Tiranës dhe Prishtinës, kështu që kjo gjëja nuk më penalizonte që të kaloja një pjesë të mirë të javës me besnikun fillimet tona. Pastaj filluan vështirësitë pak aty filluam ta mendonim kur nuk isha më në Osamir, kur fillova të angazhohesha full time në Tiranë dhe aty do detyroheshim që unë të shkoja andej besniku të vinte këtej edhe kur kishim punë, kur s'kishim punë. Aty kam fillu pasaj komplikimet. Dashuria mbi të gjitha të rinë. Foj. Edhe mbi e toj, edhe ju bëri juve të letë. Unë besoj vërtet, për te edhe shakave dhe gjithë shkaje, unë besoj shumë tek një gjithë që njëri u e do vërtet. Kam besuar gjithmonë, pa e kuptuar, tashmë kam menduar që duke lexuar dhe duke dëgjuar dhe duke marrë informacione, kjo gjë ndodhë. Sa më shumë ti ta dëshirosh diçka, Aq më shumë është realizuar. Aq shkon drejt realizimit të asaj gjëje. Kështu që unë dhe besniku vërtet e donim këtë final, kështu që u realizova. Ja ku jeni. Përshëndetje! Çfarë po bëni? Po më prisni? Si keni qenë sot? Mirë. Po pse e mërzitur ti? Dua Dado. Kë doje ti për Dado? Jonida. Jonida në doje? Pa. Po si kur të vi Jonida tani? Yes! Ja ku është Jonida? Erdha unë, je gati? Ja. Ë? Hajde, ikti mami. Hajde mami, ikti. Ikti tani, marka në mua. Me kujdes, ë? Pati, mami me taka, me gjëra ka për të bërë punë të veta. Hajde vazhdojmë ne tani bashkë të dy as dy shoqe. Ha, hajde bëjmë çik mua bek, hajde. Ja ula. Ulo dhe ti këtu. O, një da. Ka të bërë, hën shpirt. O, një da. Të kutërite në emi, do bëhet aktore e kutërite. Do bëhet aktore, po ti qërë do bësh kutërite? Unë do bëhet aktore. Aktore. Unë duha shumë që emi kutërite të bëhet si ty. Ka që bukur, ka që zgjuar, aktore, ka që shkathët, me flokë ka që të bukra. I ke shumë të gjata shumë të bukra flokët, do t'i kapim pas të flokët kështu? Pa. Mirë tani unë duha të di qëfar ke qefti që të bëjmë në të dyja. Kam qefë... Gjithë që të bëjmë një gjë. Oj, një pëllëcica. Qërë të bëjmë? Oj, një pëllëcica. E mi pëllëcu mështë. Po hajë dhe bukë. Se u rritë të ashtë. Êshtë... Shumë e mirë ajo. Ashtë e mirë. Po ti e ma e mirë. Po s'më the që a ke bërë sot gjatë ditës. Që kur u zgjove në mëngjes? Ja u zgjove. Qërë bërë? Bërë? Si të dalja. Po? E pasaj... U veshe njerë, se nuk ti le të veshe. U veshe, u veshe, u dorë nga shpia. E pasaj u dorë nga shpia, pasaj isha aty në lodrë, u prisi aty të që të linde, e pasaj... U gëzove kërë e rëmë? Pa. E diti që ne nga prit një dite gjatë bashkë sot, të do bëjmë shumë gjëra? Pa. Unë do jem Dado jota. Tani, të të tregoj një sekret? Pa. Emi është me vogël se ty. Është bebe akoma, është një vjetë të pak. Edhe unë di vetëm që të merem me një bebe. Ti tani e bërë gocë e madhe. Kështë që ti do më ndimosh mua sot,
Shumit, kalem një ditë sa më të bukur. Pa. Me qëra punat e kjo puna e të ngrënit. E ke shumë qafushimin, ti duke shi e ke që qafushimin. Pa. Qa të pëlqen më shumë? A pa që? Që të bëjmë aktore. Aktore, morën veshë të posë. Po për të ngrënë qa të pëlqen më shumë? Qa rëshqimi ke më shumë qef? Ajo gjë e që në do të hash më shumë dhe që e hanë më shumë. Që i thua mamit për shumë, shkoj mëndja për qëfarë? Për pilaf me mish. Pilaf me mish, bravo. Pilaf me mish është shumë i shëndetshëm. Pa. Një, dy, qa të pëlqen tjetër? Unë pilafin me mish nuk dita pëj. Dita me mishin? Dita me sa bësha ka. E mi mish. Mish i shumë mirë, pilaf i shumë mirë. Të brumrat i ke qef? Pizza? Pizza ka. Ose speci nuk e kam shumë qef. Nuk e ke shumë qef? Ja. Po unë spec do të të gatuaj aty për drekë, sot. Unë nuk ajte spec. Digjo, pa ashtu, si do e gatuaj unë, do për të shumë e mirë. Ti duhet hash perime, sepse fëmijët, duhet hanë perime. Unë emit për shumë dhe bëj pure, ti e di qarës pureja. Që janë këshu që bëhen të buta, që bëhen si të buta që hajnë kollaj, se emi nuk ka dhëmë se ty, është vogën, edhe unë i bëj pure me speca, me patate. I bëj pure edhe me fruta, mëll, pjeshk, se janë shumë të shëndechme. Po, pjeshkën ajo. E ha pjeshkën, po tjetër, qa ke qef? Kam qef... I ke që qef akulloret, mësoj. Pa. Des, edhe unë des për akullore. Ti fle vetëm apo me mami? Me mami. Me mami më fle akuma? Pa. Te dhu më mami të fle? Po, bravo. Edhe unë duaj që jemi të fle me mua, edhe kur të rritet. Një të kopshti? Ja. Je, qërë mëson të kopshti? Mësoju... Ke pësuar shkruan jo deri tani? E shkruan për shumbull Marge? Emrin tëndë? Pa. Bravo. Po tjetër, që bëni të kopshti? Tjetër, bëjmë... Lodhim ati. A ke një shoqe që e ke më shumë shoqe se tjera të ty të kopshti? E kam shoqe. E ke, si e ka emrin? Amanda. Amanda? Pa. Sa e mëri bukur, ti e di që unë kam gjëruar një serial që do jepet në televizor dhe aty e kam emrin Amanda? Me që më te që ti dita shkruash emrin, mos me ndo se unë besoj kolaj. Po nuk e pash, nuk të besoj. Urdhëra. Hajde ta shohim njërë. Që të shkruaj unë? Emrin të amë të Marge. Amë. Po. Bravo. E të si? Rë. Rë. Bravo. Gë. E. E. Hajtë të këpjës pak. Të lumë të dora e vogër. Ju vëzysha kështu ylla flamura ku shkruani? Pa. Ja të ta bë një yllu në të një flamur këtu, se ne kërëmi që të vegjil këshu në vendosnin. Dhe kjo ishte bravo të lumë të dora e vogër, se ti mirë që e shkruan, po që sa bukur që e ke shkrua e dorë. O, një da. Hashpër. Këdo më shumë e vlenë në gjatën apo otën? Elvanën apo Oltën? Pa. Këtu më ka kapur shumë gusht. Nuk di si të përgjigja. Tani, të them të vërtetën, unë i kam të dyja shumë shoqe, i kam si motra. Kështu që po them që Elvanën e dua shumë, është këngëtarja ime preferuar, dhe Oltën e dua shumë, është aktorja ime preferuar, por i duaj që të dyja shumë. Pa, ajo bëtë arore, di ti? Kush? Ajo. Kush? Ajo. Olta, të përqenë të Olta? Sigurit një qikë farë, jo shumë. Jo shumë, po kështë të përqenë të shumë shumë? E planë në gjatë. E planë në gjatë? Po një da, ku që do bibilinës e mi? Tani më shumë janë ndroj unë edhe mami im që rri shumë me emin, si kurse unë po rri sot me ty, edhe po bëj dadon për ty, edhe mami më rri shumë me emin dhe e do shumë. Edhe emi atë edhe ajo, kërshin e të dyja janë drojmë më shumë. O, Nida, i të katuas, ti të katuas ti? Di të katuaj, pse? Thash kështu për kaltë.
Mos ke gjuri? Ja. S'ke uri? Se mua po m'hahet shumë. Do bësh një palet e pasë. Jo për vete, jo, do bëj edhe për ty. Duhet të ham, do ham të dyja sot. Mirë? Edhe më këndosh një këngë. Pastaj po të këndove këngë, nuk do ai po pastaj. Nuk hante po të këndova këngë. Mirë, shumë mirë. Do të të bëj për të ngrënë. Edhe do të këndoj edhe këngë, po ti do ta hash, ë? Po. Ë? Dorën bëm pak të bashkë. Pa. Hajde. Shumë mirë atëherë, sot për drek, neve do ham perime. Nuk do perime e pik. Si nuk do perime dhe pik? Po do hash perime se perimet bëjnë mirë. Perimet janë të shëndetshme. Do pilaf e pik. E lam që sot do hajmë perime dhe pik. Zdua. Po do hash perime se të bëjnë mirë. Karotë, shpecë, shpanxharje, gjëra shumë të mira dhe shumë të sishme. Po pse nuk i hanti? Pilaf e pik. Mirë, do më japësh një mundësi që ti bëj një herë dhe pastaj ta vendosim. Mirë. Do na duaj një gjë. Çfarë? Kështu që që blim në vend një diku. Kështu që janë kështu si kjo, po jo kështu. Do me thënë ti bëj që bëj unë, ti prapë të pilafit dele dhe perimet i do me pilaf. Pa. Sot nuk ka më premtove, se unë të premtove që do të këndoj një këngë dhe ti më premtove të hash perime. Nuk ka e perime. Do i hash perime. Nuk ja. Moj, do i hash perime të hash. Ja. Do t'i hash perime të hëngra unë, ja. Që t'i hëngra perime. Ndua. O, mami. O, shpirt. Që kemë shpirt? O, mami. Aty është mami të dira. O, do. Sa kemë shpirt? Mirë, e mendojmë rrugës. Unë do t'i bëj njerë dhe ta mendojmë rrugës. Do t'i hash apo s'do t'i hash? Nuk ja. E ke ndalë mëndje, në? Po qërë do t'hash t'i zonjush? Pilaf. Pilaf? Po një gjë tjetër përveç pilafit, të pëlqen? Ma pëlqen fasule. Fasule? Po pilafin bashkë me fasule, ha? Ja. Ska as pilaf, as fasule do hash perimet. Nuk ka. Më do hash perimet të thash. Alo? Pa. Dua dy buk king. Unë dua me mish. Ja, popa. Te pak në shpia. Në shpia ku te lindit ma. Kam datë në shpia. Pa qi. Burgera? Ah, marge, marge. Marge, ke përositur burgera? Po, i kam të mija. Po që ke bërë mirë që i ke përositur se dhe mua po mhanë të burgera. Mi. Dhe i ham bashkë? Bashkë. Hajtë. Patate! Patate. Kalodra! Kalodra! Hajde të shofim qërë ka. Që nga shumë mira. Pa. Kjo është për fëmi kjo me lodrë. Pa. Shumë mirë. Po më të hapa? Unë se është mamë. Shko hape. Mark, jam Lola. Që kemi? Ua, Lola! Qa po bëni? Mund të futem brënda me ty? Pa. Hajde. U kënaqet i sot? Pa. Qa keni bërë? Ku është tita Jonida? Këtu është. Dhe qëfar po hanti? Mund të më japësh dhe mua një patate? Pa. Sa të më ja që në kanë. Po ja gjitha ti? Pa. Mirë, hajde ulemi. Ka qenë të Dajonida e mirë si dado? Pa. Do të amarin për herë? Pa. Sa herë që ti të kesh nevoj për një dado, të amarin të Dajonida apo të amarin dikët tjetër?
shpiro njëndër. Vetëm jo njëndër e do. Do me thonë që në ke knaqër me knaqëm. Qëfar keni bërë? Kemi bërë biseda gocash. Ha. Për shumë në një sekret? Nuk sa po si atë një të thonë sekretet. Nuk thonë sekretet. Mirë, mos mi thuaj sekretet. Po qëfar do bësh tani diçka që nuk e bërë ti me të të një njënida? Qëfar të pëlqen ty të bësh? Kam që të të vishemi. Që të vishemi? Pa. Ha, të dyja bashka po vitëm ti? Sa qef. Wow! Kështë jam? Sa e buku që ke bërë? Kështë je? Përveç se je shumë e bukur, kush je? Hajde, na e tregoni për gjemë dot. Stabana, jam unë, Stabana. Stabana! Ua, sa, po edhe më e bukur je bërë. Dalje, ma e që dorën, rëtullohë pak. Wow! Si ku që e bërë? E kush është krapi? Një sekundë, këtë moment nuk duhet humbur. Si e bërti, si e bërti? Marge, si e bërti? Si e bërë? Bërë një video këtu. Gjarë fik si krapi. Një bërë si besniku, si buri. Sa e bukur. Po shumë e bukur. Mundin, e pasë të e kipë në spis, kemi? Ska më, po në ndimë pak taj gjejmë. Na thuaj vetëm shkojnë e parë. Ka që i bukur je bërë ti... Po vetëm një shkrojnë. Këthe u pak të të shofim? Qëfar bën ajo teta që vesh këtë robat? Bën që bën një foto shumë të bukur. Prit një sekundë. Po qëfar bën do një gjarë e teta? Kjo bluza me temina diçka po më kujton. Një foto që kam parë. Me këto flokët, me këto fundin. Mos... Dalet të shofim. Mos më base Marina? Marina e gjeta? Bravo, teta Jonida, bravo, toke teta Jonida. E gjeta. Bravo, Margo. Bëja toke Lollës, se i gjetëm. Jo, më bërë. Jo, se unë e gjeta. Po, e ka gjetë të Jonida. Alo, mami. Hapja, Diana. Erdi, mami, shkru me bravo. O, aq sa e lumë tërë... Përshëndetje, bajtë në të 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 Marge, hajde të thuaj mami që sa u knaqë, ne u knaqëm, e lam prap nesër. Wow, prap, përshëri, me bota? Marg, do të da tjetë Jolidën da, do për gjithdo ditë, sepse janë knaqër pa punë në gjitha lojra që marg, është shumë e mirë. Lumë ti që e ke. Shumë, pa punë dësishë shumë, dhe jini të mishpritur a gjithmonë për Margë. Jonida, faleminderit shpirt për kohën që ke gjetur, tani e di që të pret puna dhe si mami, sepse jemi është... Të mision e mbarova. Ke një mision tjetër, tani dhe shkët për datë për do të në time. Faleminderit sinqerisht, u knaqim pa. Edhe unë u knaqa shumë, faleminderit Lola për ftesën. E nisëm në dritë dhe po e mbyllim në mbrëmje. Marge, një fëmijë plot energji, kaluam një ditë shumë të bukur dhe plot sfida. Por ju, deri të dielën tjetër, mos na harroni. Miru pafshim!